ideja është, u zgjova masivesh i thoj në stand-up comedy, po nuk do me thonë gjithë qysh që duhet mi është i me keshune. Është një mënyrë e... Okay. E shprejes, një perspektiv e se cilë të artist që e bënë. Okej, okay. Atëherë, shukin e kemi tek rubrika Fjala Ime. Ne në Libero e kemi tituluar Fjala Ime. Mirë, po kjo njihet për stand-up komedi dhe ashtu dhe ta bëj, sepse Kjesht. Si Ode. E tilë është. Atëherë, skena për ty. Gjdo ditë, do më thonë, une... Krejtë sanët janë njësim në herët, në vëzhli, se cilin njeri për se cilin san, ko arsyet jenë traumat edhe jetat cilin e ka pasë. Kështu që jetat cilin e kemi në Kosovë edhe ankesat cilin e kemi që dhe qoftë me politikë, qoftë me çmime, qoftë me jetë sociale, është një arsye vetëve që mu ma mermenja. Gjithë shka janë njësë, kur jemi të veqë dhe kur në thojnë budalës shë e rrugën. Kjo është gabim, budallës nuk bën mjarëshu rrugën, arsyja pse jemi ku jemi është ja ulshu budallëve rrugën. Budallët mund sështë nëse keni makina i shkeni edhe në zebër, janë dalojnë letë, do me thonë, jëmë të folë për njerët cilë të ndi codit fatkecisht, kana profesionale e kanë marë ndorë situatën edhe veprime cilat i bojnë pasoja ka për krejtë. Po përveç kësajna, në veçdi, po mëni besimi, se falë ma jeret për sfida, për jetë, për gjithka, besimi është nisan këq një jetën e se cilit, qofta i fetar, qofta i besim në diqka, pra është një bindje, bindje në diqka, edhe besim, pra bindje në diqka, pa kur farë arsye edhe pa kur farë logike, thjeshtë verbëresht. Ka tri lojet feve njerët cilë besojnë në këto fe edhe, cilë të i mbajnë këto fe në Kosovë, po mënej që thellë, shqiptarët besojnë në diçka tjetër. Në bukë. Më dhe nuk ka popull në botë që bënë be pasha bukën. Kështu që të e ditë gjithonë, arën ju këto sen e kisha gjamia, feja shqiptarit është kiflja dhe flia. Si të bukë në jena okej, dhe më dhe momenti që italian, pa bukë, na i kena shumë... Mu e një gjysore me folë për lojet brumit, për mënyrat të gatesis, për krasona që shdoni, po gjithësësi nuk pëdu me hi anej. Në shkollë fillore, para mënyrë që qana e pëthë shumë kiflen, para se me gjujtë, në kanë mësu, kultur dhe me thonë, pëthë e tri here. Më, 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 e gjujshëm kifle në përlovë. Se nëse nuk e puhë të rjerë, nuk e di që akonë menimi, nuk hanë më kifle një jeta, nuk e di. Po tash me këto kifle të rejat në përshkolla që pishkepe, nuk e di akonë nevoj me puhë njëri. Dhe më të si më shkonë shkollë. Shtu që nisajnë pra, ta dim t'ja pranojnë vetës, e hapi parë është mi apranu vetë vetës. Ta një tjetër që qysh në veçli i marim qafë, Gjenerata tonë është emni. Një besaneve kryesore njëtë që që jelin i fëmis emni. Tash ishen, disë jo bulizmi, jo gjbulizmi, jo. Gjenerata tonë për më rritu, tash më konë ninjë. Më thonë ninjë kuptimin që... Që të alen emni nga bem, edhe ty të merë në qafë të njëtën, dush më pëllavashu me sfida, po pëtër. Êshtë... Duhet mi epë, një hapsin në komunë, më thonë, kur shkonë, t'ja le një emën baba, t'ja le një emën nona, hapsin, që kur të rritët me 18 vjetë, e qëtë një emën të vetët, edhe ma zinan bëjë emën një babës edhe i nonës. Po, si do që t'jetë, nuk bëndit me posë fort kujdes që shpja le një emën, se e që një poshtë një njeri të tonë, më thonë, tash, nëse këto, ju do këmë problemet vogla, pe qituit e një zhishka, Leni jo bulizmi në la, apo pëtën, është cidë mas në ditësotit kur jetet sociale jënë super tegra, edhe kush është një janë botë, është e polarizu me qashë shumë, se nuk ka, okej, idealisht, na falim shumë miru për gjithëm, apo pëtën, unë mendimin tonë, ti në mendimin tonë, unë jetën teme, ti jetën tona, okej, tonë, është të shku edhe gjithë dhe ditë ma shumë, që është një është të u bo e polarizume, pra, ose je me neve, ose me arushën, edhe është shumë e egrë, edhe kështu që du të më konë pjesën i taburit. Andaj, du të tjallojmë, për shambull, mbresa, që i shumë najqë, ose lena, dhe emnat letë, të cishë, po mbi gjitha du të tjallojmë opcionin e vladit, ose e vlades, që të vendosë për emnin e vetë. Se ka shumë njerës që me ftyrë nuk jëshkën emni, unë e kom emnin mentor,
kur s'ma ka marrë menje që më shka për ftyre që ai emën. Dhe me thonë, e këqyrë shra vjetë nga njëre. Adër, është... Këto e probleme që se cilin njëri ka të vetat, ka dhe do të vëqyrën shumë mirë, por mendoj që emri, edhe barku plët edhe buka, jenë dy sene më rëndësi që një njëri të ketë jetë e lumëtër edhe shumë të bukur. Para se me ardhë, Resulli më tha, mos shaj. Lave parë, mos shaj, thuti, unë e shaj. Unë edhe kur shaj, këta e bëjnë mënyrë terapeutike, që i bjenë, është një thanje moqme, goja flesh shpirti pasër. E që ishë regjisori, Gens Dobroshi, ma bëjke, ti se ke je nën Tereza, djallë jemë. Dhe me qatë shumë fliq, me goj që e ki shpirtin biljore, vla. Së përdi që me tonë, andaj nga unë, mentor Shuki dhe bendi i emisionit Libero, ju falenderoj shumë, deri nesër, natën e mirë. Natën e mirë.